Ishte në numër të zgjeruar të gjitha materialet e përgatitura nga Departamenti i Informacionit, ndërsa u kujdes se ky edicion lajme transmetohet live edhe në City Radio në 88 FM. Mungesa e një marrëveshje në Këshillin Politik për Reformën Zgjedhore ka sjellë reagimin e ambasadorëve të shteteve të huaja në Tiranë. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Yuri Kim u ka bërë thirrje edhe një herë tjetër palëve politike të heqin dorë nga kushtet e reja të minutës së fundit, ndërsa ambasadori i Bashkimit Evropian Luigi Soreka e ka quajtur këtë reformë një kusht të rëndësishëm për negociatat me Bashkimin Evropian. Në të njëjtën linjë ka qenë edhe ambasadori britanisë në vendin ton, Norman. Pas dështimit të tryezës së zgjedhores ka reaguar me njëherë faktori ndërkombëtar. Ambasadori e SBA Yuri Kim ka kërkuar nga palët të mbajnë fjalën e dhënë për përfundimin e reformës, duke dhënë një mesazh të qartë edhe për opozitën e bashkuar. Të gjitha palët kanë lëvizur dhe kanë treguar se janë shumë afër. Ju vendosët një synim, ju vendosët afatin në 31 maj. Tani është koha që të ndalni së këmbgulurin në pozicione të pazbatueshme dhe apo vendosje kushtesh të reja. Është koha të mbani fjalën ndaj popullit shqiptar. Është koha të jepni rezultat. Ndërkohë ambasadori BE Luigi Soreka u kujton palëve rëndësinë që ka reforma për negociatat me Bashkimin Evropian. Një reformë elektorale në përputhje me rekomandimet OSBE Odirit është domosdoshmëri për të vijuar përpara në rrugën e integrimit evropian. Një marrëveshje menjëhershme nga të gjithë palët politike në Këshillin Politik duhet të përfundohet tani që të nisin sa më shpejt bisedimet për çeljen e negociatave. Në të njëjtën linjë është dhe presidenti Meta, i cili ka kërkuar realizimin me konsensus të reformës zgjedhore. Edhe ambasadori britanisë së madhe në Shqipëri, Norman, ka kërkuar nga palët të gjejnë një marrëveshje për këtë reformë. Për ambasadorin e Britanisë, sot është dita kur palët duhet të mendojnë për interesin e shqiptarëve, jo interesat personale. Lëvizja ndërkombëtare në Shqipëri nuk u miratua vetëm me reagime pas një dështimi nga ana e tryezës për reformën zgjedhore që ka përfunduar mbrëmë fatin e saj politik. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Yuri Kim, ambasadori i Bashkimit Evropian Luigi Soreka dhe ambasadori britanisë së madhe Norman kanë zhvilluar sot një takim me kryetarin e Partisë Demokratike Lulzim Basha. Takimi u mbajt në Selim Blu dhe zgjati 60 minuta. Pas takimit asnjëri nga ambasadorët nuk ka dhënë detaje në daljen për mediat, ndërsa edhe kryedemokrati zgjodhi të heqte pas takimit. Ndërkohë, po gjatë ditës së sotme, Basha mblodhi në një takim aleatët e koalicionit dhe ekspertët e reformës zgjedhore, ku mësohet se është theksuar edhe një herë se opozita nuk heq dorë nga kërkesa për identifikimin biometrik të zgjedhësve në të gjithë territorin dhe shkrirja e kolegjit zgjedhor. Ndërkaq pas dështimit të afatit për reformën zgjedhore, kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka deklaruar se topi i përgjegjësisë është në të fushën e tryezës jo parlamentare, pasi majoranca ka bërë përpjekjen e saj për të mbyllur gjithçka deri më 31 maj. Do të presim edhe sot pa folur, pasi kemi bërë pjesën tonë duke respektuar afatin 31 maj, tha kreu i qeverisë. Ndërkaq kryeministri u është përgjigjur edhe akuzave të kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha se teksa vendi po vuan ende pasojat e pandemisë, Rama kishte shkuar në një tur nëpër Evropë duke nisur nga Franca. Si jam në Francë, po në Shqipëri qysh pardje. Kam shkuar pas ditën e së premtes dhe jam kthyer mes ditën e së shtunës për një vizitë informale të nivelit të lartë dhe shpenzimet e luksit të fundjavave të mia jashtë ua kam lënë atyre që të vetëm në punë kanë të më shajnë ditë natë, pik, shkruan kryeministri i Shqipërisë. Këmbgulja e Partisë Demokratike për identifikimin biometrik të zgjedhësve në të gjithë vendin ka qenë çështja kryesore që ka bllokuar palët në një marrëveshje për tryezën e reformës zgjedhore. Konstitucionalisti dhe ish kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Krista Qkume ka deklaruar për Report Televizion edhe prapaskenat e tryezës së mbrëmshme të Këshillit Politik. Takimi i parashikuar si i fundit në tryezën zgjedhore ishte plot të papritura. Në fillim një shtyrje me 2 orë mbledhjes, e më pas faktori ndërkombëtar që ndryshoi agjendën e punimeve. Eksperti i tryezës së reformës zgjedhore Krista Qkume tregon prapaskenat e këtij takimi dhe ku ngeci dialogu mes palëve. Diskutimi i cili çoi në ndërprerjen e bisedimeve në tavolinë kishte të bënte me kërkesën këmbgulse të opozitës jashtëparlamentare për të shtrirë në gjithë territorin e vendit, pra në gjithë qendrat e votimit, mundësinë e kontrollit biometrik të zgjedhësve. Opozita jashtëparlamentare, edhe një herë po them, e lidh e kushëzon çdo gjë në arritjen e standardeve për zgjedhje të lira dhe të ndershme me përdorimin e teknologjisë së informacionit. Për Krista Qkumen, puna e Këshillit Politik nuk u mbyll mbrëmjen e 31 majit, pasi palët pritën të kenë një tjetër takim.
jo puna e Këshillit politik. Nuk ka përfunduar puna e Këshillit politik në vlerësimin tim dhe në pritshmëritë e mia, do të përfundojë atëherë kur palët do të bien dakord. Dhe këtë unë nuk e vë në dyshim, sepse di se si dhe cila ishte, cilë që në instrumentat, cilë që rruga që u ndoq, dhe për ta formuar si të tillë. Për ekspertin e zgjedhores, kjo reformë duhet të miratohet me konsensusin e të gjitha palëve, ndërkohë ende nuk është vendosur takimi i radhës mes tyre. Ndryshim temë të informacioneve tona, Shqipëria ka hapur nga dita e sotme siç ishte paralajmëruar edhe kufin toksor, por pengesa e parë ka ardhur në doganën e Morinës. Qeveria e Albin Kurtit ka vendosur kusht për COVID-19 edhe karantinimin për 7 ditë ose të kryet një test, ndërka qeveria kosovare hoqi taksën 22 euro për dezinfektimin e kamionëve. Këto zhvillime solën në reagimin e kryeministrit të Shqipërisë, Edi Rama. Sot më 1 qershor duhet të hapishin kufin toksor me shtetet kufitare, por ndërsa vendi ynë i hapi sportelet, nuk ndodhi e njëjta gjë me fshinjët. Shqiptarët u bllokuan për orë të tëra në doganën e Morinës në bazë të një vendimi të qeverisë Kurti për analizat e COVID-19 dhe taksimin e kamionëve. Rrafë të gjatë automjetësh dhe fluks udhëtarësh u shfaqën që në orët e mëngjesit në Morinë. Mirëmëngjes. Si jeni? Keq. Pse keq? Trafik. Po sot është dita e parë e hapjes. S'ka organizim. Për punë. Që sa orë jeni këtu? Sa minuta po prisin sa kohë? 40 minuta. Jeni këtu, e? Po. Po shkoni në Kosovë? Në shtetin vllazën Kosovës. Do thënë, po mendoni ju se nuk ka një organizim? Po s'ka organizim, gjykimin tim s'ka organizim. Po ndoshta Më letë kalohet Izrael-Palestinë se sa Shqipëri-Kosovë. Shumë problem. pse? Po pse, sepse se ne jemi një kombë, Kosovë, Shqipëri, pse të vënohet që ka shumë vënesa e lëvizjes? Ndoshta dita e parë e hapjes. Po problem. Autoritetet në Kosovë kërkojnë që të gjithë personat që hynë në dogan, duke kryer testin serologjik dhe siç njihet ndryshe, analiza e gjakut për antikorpet e koronavirusit. Kush nuk e disponon fletën e analizave ku rezulton negativ me COVID-19, duhet të qëndrojë 7 ditë i karantinuar në Kosovë. Të gjithë personat që hynë në Kosovë obligohen të nënshtrohen kontrolleve të ekipeve mjekësore në pikat e kalimeve kufitare dhe të zbatojnë masat e mbrojtjes kundër COVID-19, po ashtu duhet të posedojnë rezultate negative për testin e COVID-19, RT-PCR jo më i vjetër se 4 ditë. Ata që nuk kanë testin detyrohen të vetë izolohen për 7 ditë, thuhet në vendimin e qeverisë së Kosovës. Kjo ka bërë që shumë qytetarë shqiptar që u nisën drejt Kosovës të ktheheshin duke shkaktuar rreth të gjata në pikën doganore. Gjithashtu qeveria e Kosovës kishte vendosur taks deri në 22 euro për dezinfektimin e kamionëve. Kryeministri Rama reagoi në Twitter duke e quajtur bllokim të çuditshëm. Edhe mos keq kuptohemi, se ka me bllokimin e çuditshëm të makinave të Shqipërisë me kufirin e Kosovës për dezinfektim, por për plot kufi fqinj ose jo, që ende janë mbyllur, prandaj durim, besim dhe kujdes nga nxitimin e ngrënien e rrenave që helmojnë gjakun e çorrodisin mendjen. Na hap kufi të Ramazon se gjithë bota i ka hap, e kur të thojsh ajo si ka hap gjithë bota, ne do t'jemi nga të parët fare, gënjeja unë. Po tani që ne i hapëm e shikonin që të tjerët jo. E pra, unë kam 1000 meta, por nuk gënjej dhe mira keq them ato që bëj dhe bëj ato që them. Me njëherë reagoi Ministria e Brendshme e Kosovës duke njoftuar se pezullohet kontrata për dezinfektimin e mauneve dhe kamionëve që hynë në kufi. Ndërsa edhe nga ky 1 qershor, një pjesë e doganave u hapën për të lejuar kalimin e mandrave dhe të qytetarëve, ndërsa protokolli i sigurisë duhet të respektohet për të mpostur përhapjen e mëtejshme të COVID-19. Doganat në Kakavi dhe Kapshtice ende nuk kanë filluar të funksionojnë normalisht, kjo pasi Greqia vazhdon të jetë e mbyllur për shkak të pandemisë. Në orët e para të ditës së sotme u vënë re vetëm udhëtarët që hynë në Shqipëri, ndërsa dalja nga Shqipëria drejt Greqisë ka qenë e pamundur. Përmes një njoftimi, ambasada thotë se kufin toksor mbeten të mbyllur për qytetarë të vendeve të treta, me përjashtim të atyre nga vendet anëtare të Bashkimit Evropian dhe të marrëveshjes Schengen. Të gjithë ata që mbërrin në Greqi do i nënshtrohen testit për COVID-19 dhe qëndrojnë për një natë në një hotel që u rekomandohet.
Në njoftim thuhet se mbërritjet përmes kufijve toksor nga Shqipëria do të lejohen nga data 15 qershor. Vizitorët do t'i nënshtrohen vetëm kontrollit të marrjes së kampionëve gjatë mbërritjes. E njëjta situatë është dhe në doganën e Qafstanës, ku lejohen udhëtarët të vinë nga Maqedonia e Veriut në Shqipëri, por nuk lejohet të dalin nga Shqipëria në drejtim të shtetit fqinj. Kjo për shkak të rregullave të palës maqedonase. Gjatë paraditës së sotme mbërritën në doganën e Qafstanës studentët dhe punëtorët sezonal. Të që s'na lejojnë të vemi të pak në t'ja marrë me makinë, qeveria jo. Do të ketë një leje kështu. Ma gjithë do plaçë kanë krah. Si procedurë, normalisht Shqipëria thotë që ne çelim kufijt, ashtu? Më falë se jam pak i lodhur. Në Maqedoni nuk është çelur. Kështu që normalisht po të ketë mundësi dogana ti lejoj disa njerëz të vënë deri te kufiji që të marrin valiçe. Kështu ne jemi lodhur kështu, nuk është gjendje kjo. Pyet babai mund të shkojë, nuk mundet. Mas më duket normale, kupton? Përderisa Maqedonia e ka mbyllur, do thotë që nuk mund dalësh. Burime nga dogana bëjnë të ditur se kufiri do të jetë i hapur për shtetasit maqedonas që duan të kthehen në vendin e tyre, ndërsa ka një urdhër sa i përket lëvizjes së lirë të shqiptarëve drejt Maqedonisë. Situata paraqitet krejt ndryshe në doganën e Muriçanit, që lidh Shqipërinë me Malin e Zi. Qytetarët po kalojnë pa pengesa në dy anët e kufirit. Që në ditën e parë të rihapjes është evidentuar një fluks i lartë lëvizjesh në hyrje e dalje, çka tregon se qytetarët me zi e kanë pritur hapjen e kufijve. Pala malazeze kërkon përdorimin e maskave e dorezave, ndërsa nga pala shqiptare nuk ka pasur asnjë bllokim në këtë dogan. Po sot është rihapur edhe pika doganore e Hanit të Hotit, por nuk ka shënuar të njëjtin fluks me Muriçanin. Ndërsa edhe agjensitë turistike do të rinisin punën pas më shumë se 3 muajsh karantinë për shkak se gjithë bota ishte pothuajse mbyllur nga pandemia COVID-19, ndërsa ajo që duket është më e vështirë periudha e mëtejshme ku nuk ka pranotime nga qytetarët për të lëvizur jashtë vendit. Sot janë hapur kufijt toksor të vendit tonë, por ende nuk është e saktësuar se me cilat nga shtetet ne do të mund të kemi hyrje dhe dalje. Paraprakisht, agjenci turistike shprehen se ende nuk i kanë marrë prenotimet e para sa i takon sezonit veror. Aktualisht ato po punojnë vetëm me pjesën e rezervimeve sa i takon udhëtimeve brenda për brenda vendit. Nuk është ende i qartë pjesa kush kufi, se Greqia për shembull i ha me datën 15. Kështu që dhe ne jemi në pritje të vendimit se si do dali që pas edhe njerëzit të fillojnë dhe të pyesin. Lëvizje ka pasur deri diku për shkak të çmimeve që janë të ulta. Por tani presim vendimin e qeverisë që të na informojë më tej. Për sa i përket pjesës së turizmit, neve kemi përgatitur pjesën e paketave brenda për brenda vendit, gjithashtu dhe hotelet për njerëzit që duan të pushojnë në fundjavë ose gjatë javës. Shqetësuese në këtë situatë pas Covid është mbyllja e shumë agjencive turistike në rrugën e Durrësit në kryeqytet, vjetre se numri i agjencive që janë rikthyer aktivitetit është i përgjysmuar. Mbyllja e bizneseve është efekti më i keq që po lë pas COVID-19 në ekonomi. Pikpyetja më e madhe në një situatë të tillë është nëse do të kemi turistë të huaj këtë vit. Jetmira Hoxha, përfaqësuese e një agjencie turistike, thotë se ende nuk ka asnjë prenotim nga turistë të huaj. Për momentin nuk janë ndjer ende. Nuk janë ndjer sepse ata vetë nuk e dinë. Gjermani për shembull nuk i ka hapur ende kufijt me pjesën e Bashkimit Evropian. Ne presim vendimin e datës 8, i cili do dalë nga Bashkimi Evropian që dhe njerëzit të fillojnë të lëvizin për të synuar pastaj do vinë në Shqipëri se ku do të pushojnë. Ndryshe nga vitet e kaluara, këtë vit nuk do të kemi as paketa all inclusive. Është hequr koncepti all inclusive, nuk do ketë ose do shërbehet në dhomë ose tek pjesa e restorantit. Por çmimet do kenë një ndryshim të vogël, mund edhe të rriten në varësi të situatës. Agjencitë turistike kanë të paqartë edhe pjesën e transportit, edhe pse tashmë kanë krijuar edhe skenaret e tyre për mënyrën se si do të ulen udhëtarët në autobus, të cilët do të jenë të pajisur me maska, dezinfektansi dhe do t'ju matet temperatura. Të gjitha këto kosto shtesë do të përfshihen tek paketat turistike. Ndërkaq pas 3 muajsh karantinë u rihapën sot edhe kopshtet dhe çerdhet ku po merren masa për protokollin e sigurisë, ndërsa Bashkia e Shkodër rihap më 5 qershor për shkak të vonesave me prokurimet që nuk pajisen ambientet me maska, doreza dhe termometra.
Një rikthim ndryshe është ky 1 qershor për fëmijët në kopshte e qerdhe. Të shoqëruar nga prindrit dhe jo gjyshërit, fëmijët duhet të dezinfektojnë këpucët. Para se të hynë në qerdhe apo kopësh, do të duhet të dezinfektohen, do të matet temperaturë. Prindrit do të plotësojnë një formular ku deklarojnë se nuk kanë pasur kontakte me persona të prekur nga COVID-19. Për prindrit ishte i domosdoshëm ky rikthim. Me frikë për shkak të situatës, por mirë sepse edhe ata kanë nevojë për këtë pjesë shumë. Ne kemi besim që qerdhet i kanë marrë gjitha masat e duhura dhe mezi kemi pritur rikthimin e tyre, pasi është më mirë dhe për fëmijët të angazhohen të rinë bashkë me moshatarët e tyre. Edhe në Berat janë rihapur 43 kopshte dhe qerdhe. Jo vetëm janë zbatuar masat e përcaktuara në protokollin e sigurisë, por edukatorët kanë pyetur çdo prind nëse në familjen e tyre apo në njerëzit e afërt kanë patur të prekur me COVID-19. Si në çdo qytet tjetër të Shqipërisë, edhe në Elbasan janë hapur qerdhet dhe kopshtet. Në masat të rreptë sigurie në hyrjet e kopshteve të Fierit, ishin vendosur tabela dhe informacione për masat, që janë marrë dhe duhet të marrin prindrit. Megjithatë, pjesëmarrja e fëmijëve nuk duket e lartë. Drejtoresha e kopshtit numër 5 i këshillon prindrit të mos tremben, se gjithçka është kryer në përputhje me protokollin e sigurisë. Në të njëjtën atmosferë ka nisur dita edhe në Korçë. Prindrit i kanë shoqëruar duke i mësuar edhe një rutinë të re fëmijëve, kontrollin përpara hyrjes. Për ta ky rikthim është i domosdoshëm për fëmijët. Të zbukuruar për të pritur fëmijët kanë qenë edhe kopshtet në Kukës. Pas 3 muajve, ata u takuan me bashkëmoshatarët e tyre, por edhe me edukatorët që i prisnin me maska e doreza. Shkodra ka bërë përjashtim nga bashkitë e tjera. Janë hapur vetëm kopshtet dhe qerdhet private. Bashkia e Shkodër do të hap kopshtet dhe qerdhet në datën 5 qershor. Kjo shtyrje ka ardhur për shkak të procedurave të prokurimeve publike për pajisjen e kopshteve dhe qerdheve me termometrat përkatës dhe pajisjeve të tjera të përcaktuara nga udhëzimi i Ministrisë së Shëndetësisë për kurset e sigurisë. Ndërkaq 1 qershor i këtij viti përveç se një fest për pikërisht datë të shënuar, ishte edhe një fest për daljen nga shtëpia pas disa muajsh, ndërsa dita e fëmijëve u festua me muzikë e argëtim në parkun në Rinia në kryeqytet që u rihapi i rikonstruktuar. Për 1 qershor, shumë prindër ka zgjedhur që fëmijët e tyre t'i sillin në parkun Rinia, që është hapur pikërisht ditën e sotme. Por gjatë gjithë ditës, parku Rinia ka gumzhir nga të qeshurat e fëmijëve, të cilët janë argëtuar duke kryer aktivitete të ndryshme. Shumë mirë dhe shumë bukur dhe po kënaqemi. Shumë mirë. Po kënaqesh? Po. Si të duket këtë ditë sotme? Shumë e bukur. Shumë bukur. Po kënaqesh sot? Po shumë. Sot është një ditë që është vetëm për fëmijët. Po, madje shumë mirë që na ka dhënë Zoti një ditë për fëmijët. Bukur lodrat, hipëm, kënaqem. Unë sot do luaj, do kënaqem shumë. Unë po kam pikturuar një flutur. Unë sot 1 qershor po kaloj shumë bukur me hallën time. Kam marrë kukulla që më pëlqejnë, kam marrë libra, kam marrë dhe çokoladë dhe akullore. Ndonë se Covid-i izoloi fëmijët në shtëpi dhe vijon të jeti pranishëm mes nesh, duket se në këtë ditë feste ky fakt është harruar nga prindrit, duke mos respektuar distancën e sigurisë dhe shumë pak prej tyre janë të pajisur me masa mbrojtëse. Në nërrezet e diellit të veçlit ka një urim për këtë 1 qershor. Të gjithë fëmijëve ju urojmë gëzuar 1 qershor. Uruar të gjithë fëmijët 1 qershor dhe të marrë sa më shumë dhurata. Ta gëzojnë 1 qershori dhe të kënaqen sa më shumë. Gëzuar 1 qershori. Ndërkaq në ditën e rihapjes totale të vendit, pati vetëm 6 të infektuar në 24 orë me COVID-19. Pavarësisht tendencës së rritur të rasteve të konfirmuara pozitiv gjatë javës së shkuar,
të evidentuara në 2 vatra epidemike. Aktualisht po shohim situatë të qëndrueshme epidemike. Në 24 orët e fundit janë kryer 102 testime raste të dyshuar COVID-19, të testuar pranë laboratorit virologjisë në Institutin e Shëndetit Publik, për të cilëve janë konfirmuar 6 raste pozitive. 4 raste janë në Tiranë, një është rast personel shëndetësor, një rast në Durrës dhe një rast në Mat. Aktualisht po trajtohen në spitalin infektiv 28 pacientë, për të cilëve 3 janë në terapi intensive, njëri prej tyre është rasti intubuar në gjendje të rëndë. Numri i shëruarve në nivel kombëtar ka shkuar në 877. Nga sot fillon lehtësimi më i madh i masave që nga fillimi i epidemisë, me heqjen e të gjitha kufizimeve të lëvizjeve, me hapjen e kufive të toksor dhe një seri aktivitetesh të tjera. Do të vijojnë të ndaluara të gjitha aktivitetet dhe grumbullimet masive që konsiderohen me risk të lartë për përhapjen e COVID-19. Do të ndryshojmë temë të informacioneve tona ku 4 persona deri në këtë moment janë zbuluar si të përfshirë në atentatin e 2 fisht në Laç 2 ditë më parë. Kamerat e sigurisë pranë vendit të ngjarjes kanë kapur të veshur 4 persona, e të cilët ishin si policë pra gjithashtu të maskuar. Në spital vijon të mbetet Kreshnik Tusha, një nga atentatorët që u plagos pas shkëmbimit të zjarrit me shënjestrën Bujar Lika, i cili mbeti i vdekur. 4 persona të veshur si policë të maskuar dyshohet të jenë autorët e ekzekutimit të 2 fish në Mamuras të Laçit 2 ditë më parë të Bujar Hasani Likës dhe Paulin Gjergjit. Ata janë fiksuar nga kamerat e sigurisë të hotelit pranë të cilit u qelluan me 5 plumba Kallashnikovi, 2 të njohurit pasi kishin pirë kafe. Bujar Hasani, që i druhej një ngjarje të tillë, mbante me vete një pistolet me të cilën qelloi një nga atentatorët duke e lënë të plagosur. Sipas burimeve për Report Televizion, Kreshnik Tushën, 21 vjeçar, e kanë çuar të plagosur në shtëpi bashkëpunëtorët në krim. I kanë hequr rrobat e kamuflimit si policë dhe më pas kanë qenë familjarët e tij që e kanë transportuar në spitalin e Kurbinit, duke pretenduar se ishte vetë plagosur. Ka shumë dyshime se ky atentat ka qenë mirë organizuar dhe paguar nga persona të tjerë që kanë konflikte me Bujar Hasanin dhe Paulin Gjergjin. Ende policia dhe prokuroria e Laçit nuk ka një version zyrtar se kush ishte objektivi i këtij sulmi me armë që përfundoi me 2 të vrarë. Bujar Hasani Lika, njeh si miku i Ervis Martinit, person me precedent penal, të dy të përfshirë në ngjarjen e 2015-s ku mbeti i vrarë Antonika në zonën e Dajtit në Tiranë. Bujar Hasani u deklarua i pafajshëm nga gjykata e apelit Tiranë, ashtu si edhe Ervis Martinaj. Bujar Lika kishte në pronësi lokalin Dea Cafe në Ishblok, ndërsa në pronësi të Paulin Gjergjit alias Markaj është kompania Antoni New York, kompania e kazinove Intertronic dhe kompania e tregtimit të gazit në Shqipëri Petrogaz Albanian. Deri më tani janë shoqëruar rreth 20 persona që mund të kenë ndjenjë për ngjarjen, por ende nuk ka një pistë të saktë hetimore. Ndërkaq detaje traumatizuese kanë dalë në dritë në lidhje me përdhunimin e një 15 vjeçare nga një 65 vjeçar. Një ngjarje e rëndur raportua nga policia e Tiranës të shtunën e 30 majit, ku një vajzë 15 vjeçare u abuzua seksualisht me dhunë nga një burr 65 vjeçar dhe 3 persona të tjerë të moshës 20, 16 dhe 15 vjeç. Sipas njoftimit zyrtar të policisë, fillimisht autoritetet morën informacion se 65 vjeçari me inicialet AD kishte abuzuar seksualisht me një të mitur. Pas identifikimit, policia e vuri atë në pranga. Hetimet zbuluan se pasi kishte abuzuar me dhunë me të miturën, ai kishte bërë video intime. Këtë video ja kishte dhënë 3 personave të tjerë: KP 20 vjeç, RO 16 vjeç dhe FB 15 vjeç, të cilët në bashkëpunim me njëri tjetrin, në nënkërcënimin e publikimit të videos, kryen gjithashtu marrëdhënie seksuale me dhunë me të miturën. Edhe në këtë rast, 15 vjeçares ju bë video intime dhe ajo kërcënua se pamje do t'i shpërndaheshin personave të tjerë. Në këtë pikë ishte policia kriminale e cila ndërhyri duke arrestuar të gjithë personat e përfshirë në këtë ngjarje tronditëse. Në njoftimin për mediat, policia e Tiranës sqaron gjithashtu se në dhomën e intervistimit të miturve dhe në prezencë të nënës, psikologës dhe avokates, specialistët për hetimin e krimeve në drejtimin e prokurorit kanë administruar dëshminë e vajzës dhe të gjitha provat që implikojnë personat e lartëpërmendur. Gjithashtu është bërë e mundur të sekuestrohet në cilësinë e provës materiale dhe 2 telefona celular në të cilat ndodheshin videot. Në përfundim të veprimeve të para hetimore u bë arrestimi i shtetasve AD, KP, RO dhe FB për veprat penale marrëdhënie seksuale ose homoseksuale me të mitur, marrëdhënie seksuale ose homoseksuale me dhunë me të mitur të moshës 14 deri në 18 vjeç, shtytja e të miturve në krim dhe vepra të turpshme, të gjitha kryer në bashkëpunim.
Policia thot gjithashtu se në bashkëpunim me prokurorin po vijon puna për të verifikuar nëse ka persona të tjerë të implikuar në këtë rast të abuzimit seksual me dhunë me të mitur. Fituan para nga shfrytëzimi i vajzave të mitura për prostitucion dhe grabitjen karburante dhe biznese në kërcënimin e armës. Operacioni Forca e Ligjit u kërkon të justifikojnë pasurinë 4 të dënuarve në Berat dhe Poliçan. Aleksa Prifti prej vitit 2017 ndodhet në qeli pasi grabiti 20 karburante. Shfrytëzim e trafikim të miturish për prostitucion, narkotrafik dhe grabitje janë krimet për të cilat janë dënuar 4 shqiptare të cilëve operacioni Forca e Ligjit u kërkon të justifikojnë pasurinë. Sipas emrave që Report Televizion ka mundur të sigurojë, bëhet fjalë për Myrteza Toto, banues në Berat, i dënuar nga gjykata e Veronës në Itali për veprën penale shfrytëzim prostitucionin në rrethana rënduese, vendim i njohur nga gjykata e rrethit gjyqësor Berat. Edicioni Bega, banues në Berat, i dënuar në Itali për veprat penale, shfrytëzim prostitucioni me të mitur dhe të rritur, favorizim prostitucioni me të mitur dhe të rritur dhe pjesëmarrja në organizat kriminale me vendim të njohur nga gjykata e rrethit gjyqësor Berat. Donald Lavdari, banues në Poliçan, në ndjekje gjyqësore nga autoritetet spanjolle për veprën penale përdorim dhe shpërndarje lëndëve narkotike. Alex Prifti, banues në Berat, i dënuar nga gjykata e shkallës së parë për krime të rënda në Tiranë për veprën penale shtrëngimi me anë të kanosjes ose dhunës për dhënje pasurie kryer në bashkëpunim. Siç edhe e shihni në këto pamje, Prifti për më shumë se 6 muaj u kthye në tmerrin e karburanteve duke grabitur në akset e vendit mbi 20 të tillë derisa u arrestua në 2017. Brenda 48 orëve këta shtetas do duhet të përgjigjen me shkrim të gjitha pyetjeve të OFL-s dhe më pas përgjigjet e marra do t'i dërgohen SPAK-ut për veprime të mëtejshme në lidhje me lishmërinë e pasurisë së tyre. Operacioni Forca e Ligjit pas aktit normativ në fuqi ka sekuestruar me qindra pasuri të botës së krimit, ndërsa ende asnjëra prej tyre nuk është konfiskuar për llogari të shtetit pasi janë duke u kryer proceset gjyqësore. Ushtria ka zbritur sot në terren në zonën e Shiakut për të pastruar inertet e objekteve të dëmtuara nga tërmeti 26 nëntorit. Kreu i qeverisë Edi Rama tha se gjatë qershorit do të shëmben edhe banesat private në këtë zonë, ndërsa ministri i rindërtimit Arben Ahmeta njoftoi se qeveria ka lëvruar fondet për të dëmshpërblyer banorët që u dëmtuan banesat nga tërmeti. Ushtria ka zbritur në terren për të pastruar inertet nga tërmeti 26 nëntorit. Aksioni nisi nga Shiaku, ku ishte dhe kryeministri Rama, i cili njoftoi se në qershor do shemben banesat private dhe se javës tjetër çelet fondi për dëmshpërblimin e qytetarëve. Këtë javë do kalojmë vendimin për fillimin e lëvërimit të dëmshpërblimeve sipas niveleve dhe do jenë direkt fonde që do shkojnë direkt qytetarëve. Ndërsa ministri për rindërtimin njoftoi se qeveria do të lëvrojë një fond për 600 milion lekësh për familje që është dëmtuar shtëpia nga tërmeti në zonën e Shiakut dhe shtoi se gjatë muajit korrik dhe gusht do të çelet fondi për familjet në Durrës. Megjitherë pas kalimit të BKM-s këtë të mërkur, ndërsa bashkinë kemi autorizuar edhe me ligj. $6 milion. Janë edhe $6 milion, po. Në gjithë ambientet e ja rreth 1173 në mos gabojmë. 1173. Po, 1173 familje që do marrin grante. Në bashkinë. Në bashkinë e Shiakut. 2.4 milion, $24 milion. Qeveria në fund të muajit qershor duke vazhduar në korrik do filloj pagesat edhe për bashkinë e Durrësit. Ndërsa ministri Xhaçka u shpreh se ushtria do të punojë me kapacitet të plotë për të përfunduar sa më shpejt pastrimin e këtyre hapësirave nga inertet. Masakra midisore në lumin Mat, ku shumë kompani marrin zhavor në shtratin e lumit, është pranuar edhe nga prefekti i Lezhës Gjokjaku, i cili ka pranuar pra cilësinë e një panorame të tmerrshme dhe kaotike, ndërsa hodhi edhe akuza ndaj policisë që sipas tij gjatë 3 muajve të fundit e ka lënë jashtë vëmendjes kontrollin ndaj këtyre subjekteve. Prefekti i Lezhës Gjokjaku ka pranuar masakrën në lumin Mat, ku shfrytëzohen inertet pas një lloj kriteri. Ai thosë se gjatë këtyre 3 muajve të pandemisë, situata është përkeqësuar. Para 2 javë kam bërë një kalim nga Rubiku deri në afërsitë të derës lumit Mat në det, ku në aksin në një sipërfaqe të vogël apo mes 2 urave, ura e vjetër e Milotit me urën e re deri afër burgut Shenkollit, ka qenë një situatë kaotike, një situatë ku
kishin një përqendrim të jashtëzakonshëm mjetësh, nga të cilat në bien time një numër i madh i tyre punojnë informalisht, punojnë pa asnjë lloj dokumentacioni. Prefekti i Lezhës theksoi se policia i ka lënë jashtë vëmendjes kompanitë që marrin zhavor në lumin mat, duke cilësuar situatën të tmerrshme. Vlen të përmendet që situata e pandemisë, ku organet e policisë kryesisht kanë qenë të angazhuara me ligj, me funksione të shtuara për shkak të zbatimit të rregullave në kushtet e emergjencës së jashtëzakonshme, ndoshta ka dalë jashtë vëmendjes tyre dhe ka pas një numër të shtuar mjetësh atje, qofshin mjete transporti, por qofshin dhe mjete gërryre, të cilat kanë krijuar një panoramë të tmerrshme atje. Ai premtoi se do të nisë gjatë kësaj jave një aksion në basenin e lumit që të ndalet masakra mjedisore. Sipas Jakut janë 30 lavatri qërore të licencuara, por numri i tyre që marrin çdo ditë inerte në mënyrë ilegale është disa herë më i madh. Këtë javë jemi në komunikim të vazhdueshëm me drejtorinë e policisë në mënyrë që të nisë një aksion nga Rubiku deri në derdhjet të Matit, në mënyrë që së pari të ndalim të masakrët të këtyre 3 muajve të fundit, së dyti të filtrojmë të gjitha pa përjashtim të gjitha subjektet cilat punojnë në rrugë informale, pra janë pasi lloj dokumentacioni ligjor për shfrytëzimin e matit, dhe së treti shohim patjetër se cilat janë efektet e kësaj ndërhyrje pa kriter, në mënyrë që të marrim masat tona që të mos ndodhi përballë ndaj problemi që lidhet me cenimin e argjinaturës së lumit mat. Pak ditë më parë, Report Televizion transmetoi pamjet alarmante të shfrytëzimit të zhavorit në shtratin e lumit mat, çka po sjell dëmtimin e urave, argjinaturave dhe rrëshqitjen e tokës bujqësore. Katastrofa mjedisore pranë lumenjve vazhdojnë të jenë një problem pas zgjedhje, ndërsa Report Televizion ka shkuar kësaj herë në brigjet e lumenjve Ishëm dhe Gjon. Duket si vend grumbullim mbetjesh, por në të vërtetë është lum. Prej më shumë se 15 vjetësh, kjo pamje është e zakontë në lumenjt Ishëm dhe Gjol, që përshkojnë rrethet Tiranë, Krujë dhe Durrës. Lumi është për faqe të dhejtë. Dikur ka qenë i pishëm, tregojnë banorët e zonave përreth, ndërsa sot nuk e përdorin as për vaditje, pasi i thanë me një herbimët. Tu ka qenë a do ujë, a do ranë, a do zhëvar. Nuk në le me marë frem, as i loj gjallese mren, as në përdojnë për as i loj as vaditje as i gjallë. Lumi është kancer i gjallë, më keq se koronavirus. Këto lumenj janë kthyer në një kontener gjigant mbeturinash të gjitha llojeve, duke filluar nga ato urbane e deri tek mbetjet inerte, që vijnë me automjete të ndryshme nga Kruja, Durrësi, Fushkruja dhe komunat përreth. Report Televizion është interesuar pranë inspektoriatit të mjedisit dhe shërbimit epidemiologjik në rrethin e Krujës, por nuk ka marrë një përgjigje se kur do të zhduket kjo katastrofë mjedisore dhe çfarë dëmi ka shkaktuar deri më sot në organizmin e banorëve që janë të detyruar të bashkëjetojnë me ndotjen. S'ka borë të rrim shpej. Borë s'ka të rrim shpej. Kompania e karburanteve Bolv vjen me një ofertë fantastike për të gjithë qytetarët që kanë një automjet. Kush furnizon makinën në pikat e Bolv me mbi 10 litra karburant, merr edhe 5 litra falas. Oferta është e vlefshme vetëm për 24 orë, pra sot në 1 qershor. Qershori për të gjithë drejtuesit e automjeteve vjen më i gëzuar se asnjëherë. Bolv sjell një ofertë që nuk është dëgjuar më parë. Për 24 orë, vetëm në 1 qershor, në një prej stacioneve të kompanisë së karburantit dhe shërbimeve Bolv, në Mëzez, Kashar, fitoni 5 litra falas karburant për çdo furnizim mbi 10 litra. Drejtoresha e marketingut dhe retailit në Bolv, Eriona Beshiraj, ju bën thirrje të gjithë qytetarëve që të nxitojnë për të bërë përfitues të kësaj oferte. Kompania Bolv, pjesë e Bolv Group, tashmë ka lançuar identitetin e ri të kompanisë me ngjyrat e reja, logon e re dhe brandimet e reja të gjithë stacioneve tona të shërbimeve. Me këtë rast, çdo stacion po i bëjmë një promocion të posaçëm, për të cilin ftojmë të gjithë klientët dhe të interesuarit që kanë dëshirë të përfitojnë nga ky promocion vetëm sot në datën 1 qershor për të përfituar 5 litra falas për çdo blerje mbi 10 litra.
Si që shikoni në stacionin ton tashmë ka fluks klientësh dhe goxha të interesuar për ofertën ton, por kompania ofron mundësi për të gjithë, prandaj i mirëpresim dhe i ftojmë të gjithë që të bëhen pjesë e këtij promocioni që zgjat vetëm 24 orë, pra vetëm në datën 1 qershor. Kompania Bolf, duke qenë gjithmonë inovatore në kërkim për më të mirën, pas 28 vitesh rrugëtim në fushën e karburanteve, vendosi të vite klientët me një imazh të ri, por me të njëjtat produkte cilësore e të garantuara sipas standardeve europiane dhe me të njëjtin menaxhim e staf. Efektet e pandemisë globale e COVID-19 duke se do të ndihen pas përfundimit të saj, ku gjatë një vëzhgimi që Report Televizion ka bërë në rrugën Mështëmshyri këtu në Tiranë, më shumë se 20 biznese kanë ulur qepenat. Përhapja e COVID-19 në vendin tonë dhe ndërmarrja e një sër masash për të mos lejuar përhapjen e infeksionit më tej, kanë dëmtuar ndjeshëm ekonominë e vendit. Kjo reflektohet menjëherë tek bizneset, të cilët edhe pse tashmë duhet të jenë të hapur për klientët dhe në shërbim të tyre, kanë vendosur të mbyllin përfundimisht qepenat. Kjo është gjendja edhe në zonën e Myslimshyrit, një nga zonat me aktivitetin ekonomik më të lartë në vend, ku shumica e bizneseve kanë mbyllur qepenat dhe ato ambiente që përdoreshin më parë, tashmë ose shiten ose jepen me qëra. Mbyllja e bizneseve në qendër të vendit është një sinjal pesimizmi për ekonominë, e cila pritet të ketë një rrimëkëmbje shumë të vështirë sipas parashikimeve të drejtanishme. Ulja e qepeneve nga këto biznese, që janë kryesisht të veshjeve, lidhen me një sër faktorësh. Fakti kryesor është ulja e fuqisë blerëse për shkak të pandemisë COVID-19, që vjen si rrjedhoje uljes së të ardhurave në xhepat e qytetarëve. Një tjetër faktor që ndikon në mbylljen e bizneseve është mbetja e mallit stok në dyqan dhe në përmagazina, gjatë kohës që aktivitetet ishin të mbyllura. Jashtë vëmendjes nuk mund të lihet edhe fakti që qërat në këtë zonë janë shumë të larta dhe jo të gjithë qëradhënësit kanë shtyr pagesën e tyre në një kohë që biznesi ishte mbyllur. Të gjithë këto faktorë kanë çuar në krijimin e vështirësive financiare për ata. Vetëm me një vëzhgim të thjeshtë në këtë zonë, mbi 20 biznese kanë ulur qepenin dhe ambienti është vënë në shitje. Një efekt i tillë në një kohë shumë të shkurtër do të sjellë më pak të ardhura në buxhet, pasi do të ulet numri i bizneseve dhe njëkohësisht rritet edhe papunësia. Ministri i Rindërtimit Erben Ahmeta, i cili është i ngarkuar edhe me përgjegjësinë e menaxhimit të sfidës COVID-19, tha se raporti i publikuar nga Banka Botërore për varfërinë nuk është përfundimtar, por është një fotografim i dëmeve monumentale nëse nuk merren masat. Pra, ky prononcimi që ka deklaruar Erben Ahmeta në lidhje me ato se çfarë ka ndodhur pikërisht për shkak të pandemisë COVID-19, duke quajtur një fotografim të kësaj pune që duket se sipas tij është i mirë, por që më tej nëse nuk merren masat do të ketë të tjera detaje. Sipas tij ata që e trajtojnë ndryshe këtë raport duan ta dezinformojnë, duke hedhur kështu në një farë mënyre edhe akuza në drejtim të opozitës, që her pas here ka patur pikpyetjet në lidhje me menaxhimin dhe pandeminë COVID-19. Ndjekim çfarë tha Ahmeta. Ndërsa në këtë moment do të flasim për të tjera informacione duke shkuar tek Jorida Tabaku, deputetja e Partisë Demokratike, e cila ka folur në lidhje edhe me ato se çfarë po ndodh me pandeminë COVID-19, duke deklaruar se mungesa e ndihmës nga qeveria dhe alarmi i Bankës Botërore po përhapin varfërinë në gjysmën e Shqipërisë. Akuza erdhi nga Selia Blu, ndërkaq Tabaku kërkoi largimin e menjëhershëm të kryeministrit Rama. Shqipëria do të kthehet 15 vite pas, duke përhapur varfërinë te gati gjysma e popullsisë. Banka Botërore thotë se goditjen më të madhe në vend do ta marrin qytetet dhe shtresa e mesme, pasi varfëria pritet të shkojë në 48%, duke arritur nivelin e vitit 2005. Banka Botërore parashikon se gati 1/3 e të punësuarve në Shqipëri, të cilët janë të vetë punësuar, rrezikojnë që të humbasin vendin e punës, biznesin dhe të ardhurat e tyre. Për shkak se qeveria nuk mori masat e duhura dhe lejoi që kriza ekonomike të shndrohej në një pandemi të papunësisë, Banka Botërore paralajmëron edhe rënien e të ardhurave për familjet shqiptare me 12%.
Kategoria më e prekur nga braktisja e qeverisë do t'jenë të rinjt, të cilët shikohen si potencial për emigrim të pajlishëm në vendet e zhvilluara europiane. Lënia e qytetarëve në mëshirë të fatit nga Edi Rama tregohet fare qartë dhe nga paketat e vogla dhe diskriminuese që ai dha gjatë periudhës së krizës. Do të ndalemi në këtë momente tek të tjera informacione nga arena ndërkombëtare, ku vrasja e afroamerikanit George Floyd ka ndezur një val protestash të dhunshme në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Protestuesit kanë rrethuar shtëpinë e bardhë, ndërsa presidenti Trump bashkë me familjen është evakuuar në bunkerin e emergjencës. Vazhdojnë protestat në Shtetet e Bashkuara dhe në ditën e 6 pas vdekjes së George Floyd, afrikano-amerikan i vrarë nga një polic në Minneapolis, ku më në fund është rikthyer endi. Policia e mbështetur nga 13.000 ushtarë të gardës kombëtare ka arritur të rimarrë kontrollin e qytetit, por tensioni dhe dhuna po përhapet në shpërthime të tjera, si në Washington, ku shtëpia e bardhë ka përfunduar e rrethuar, ndërsa presidenti Donald Trump bashkë me familjen është evakuuar në bunkerin e emergjencës. Gjatë operacionit të evakuimit, pothuajse të gjitha dritat në pallatin presidencial ishin fikur për arsye sigurie, për të zvogluar shikueshmërinë e tyre nga sheshi ku ishin grumbulluar protestuesit. Në bregdetin tjetër, një nga zonat më elegante në zonën metropolitane të Los Angeles, protestat ishin emblematike pasi zemërimi protestuesve u shndruan në akte vandale ku u shkatëruan dhe plaçkitën dyqane dhe supermarkete. Skenat e ngjashme u pan dhe në Filadelfia, në Pensilvani, ish kryeqyteti historik i Shteteve të Bashkuara. Policia në rreth 25 qytete amerikan ku është vendosur gjendja jashtëzakonshme, deri tani ka arrestuar më shumë se 4.000 persona, midis të cilët rëndojnë akuzat e shkeljes së urdhrit të shtetërrethimit, vjedhje dhe dëmtim prone. Në vend gjithashtu ekziston frika dhe makthi se kuptimi i protestave mund të devijojë dhe shtërmërohet. Presidenti Trump ka kërcënuar se qeveria federale do të ndërhyjë duke përdorur ushtrin, nëse administratorët lokal demokrat nuk përdorin grushtin e fortë kundër dhunës në protesta. Nxitja e revoltave dhe dhuna është krim federal, tha presidenti Trump. Guvernatorët dhe kryebashkiakët liberal duhet ta shpërsojnë veprimet për të siguruar rendin, ose qeveria federale do të bëjë atë që duhet bërë. Kjo përfshin fuqinë e pakufizuar të ushtrisë dhe arrestime, shkruante Donald Trump në Twitter. Dhuna e shkaktuar po përkeqëson tashmë një situatë dramatike brenda një peizazhi të depresionit ekonomik, i cili do të jetë edhe më shumë i vështirë për të rindërtuar pas kësaj vale tjetër shkatërimi. Emocionet të tjera u përcollën edhe sot në emisionin pa gjurmë këtu në Report Televizion, ku një qytetare ka gjetur nënën e saj biologjike pas 44 vitesh. Pasia besoi historinë e jetës e emisionit pa gjurmë, Lindita Anelku gjen 44 vite pas familjen e saj biologjike. Pasi kjo histori u bë publike, një telefonate papritur i kërkonte nëse donte të njihte familjen e saj biologjike, dhe ishte pikërisht njëra nga motrat. Një nënë e la në Befotrov dhe një tjetër e birsoi në moshën 6 vjeçare. Sot pas kaq vitesh, mëson për herë të parë emrin e nënës biologjike, Sultane Eliazi, por pa patur fatin për ta takuar, pasi ajo është ndarë nga jeta 5 vite më parë. Pa gjurmi mundsoi komunikimin me Skype me motrën e saj më të madhe që jeton në Itali. Sa do ta njofish nënën edhe motrën, tash ta po lujnë. Edhe i qova i mesazh dita e kam këtu. Tash mos puni me ndjenjat e njerëzve, të lutem. Tash sa un jam, mund të si ëndërrot jo dita. Shumë krenare, shumë e lumtur në dita. Edhe ne jemi të gëzuar Lindita që më në fund arrite të zbulosh rrënjtë tua biologjike. Tash unë që foto i tash kësaj me mesazhe, se nuk po më besonte, më imagjinoj më jo deta. Si thuti kur lind një fëmijë një nan, ashtu ashtu. Më tërgo batutën që i the motrës në momentin që të tha jemi me orgjin nga Gjakova e Kosovës. Çfarë i the? Ta shumë po ne pëlqen këngë, muzikë jugoslave, po strava son des për këngë jugoslave. Të dyja motrat nuk i përmbajtën dot lotët, ndërsa Dasha Mirja tregoi live edhe foton e nënës së tyre, e cila nuk jeton më. Kur fola sa e kam pa, thash unë jam të pa sultanin, jam të pa nanën. Me gjeste, me gjane, kështu e madhe, se edhe nana ka kënë alamet grujet. Keni shkuar e keni takuar motrën në Befotrov? Po, kam shkuar, kam takuar, kam marrë në kraj, kam puth, më ka rok. E drejtoresha më tha, po deshte me marrë, tha merre, ma unë isha e vogël atje për vedi.
Zonja Sultane? Edhe unë. Edhe ju, që keni dalë së bashku me nënën, që është dhe nëna biologjike e Linditës. Pa. Batuta në studio pas emocioneve të përjetuara. Lindita ka edhe një kërkesë për babain biologjik. Odeta! Po, Lindita! Po nuk kena marru se ndoshta kam edhe me babën nga ana babës. Po, unë ta bëra pyetje live. Do vazhdosh kërkimet me babain, më the po, dhe ne do vazhdojmë misionin. Ironia e fatit i pati dërguar në një tjetër shtet dy motrat dhe nënën, por pa mundur kur të kishin një adresim për vendodhjen e tyre. Lindita ka humbur nga kjo jetë edhe nënën birësuese, ndërsa nëna biologjike nuk jeton që prej 5 vitesh. Fal emisionit pa gjurmë, ajo arriti të gjej edhe të lidh komunikimin me motrat e saj. Dalemi tek informacionet nga sporti, ku të mërkurën futbollistët rikthehen në fushën e Blert pas 3 muajsh karantinë, por para nisjes së Superligës, mjeku i ekipit të Kukësit paralajmëron se dëmtimin e futbollistëve, të cilët janë stërvitur pak. Ndërkohë ekipet kryesore pritet të vinë me ndryshime në formacion nga momenti i ndërprerjes së kampionatit. Më 12 mars, Superliga dhe futbolli shqiptar do të ndërprisnin aktivitetin ashtu si shumica e kampionateve në botë për shkak të koronavirusit, por të mërkurën pas gati 3 muajsh do të rikthehen në fushë. Gjatë kësaj kohe futbollistët janë stërvitur në kushte shtëpie, ndërsa më 18 maj kanë nisur stërvitjet me ekipet. Mjeku i klubit të Kukësit, Melo Streni, thotë se këtë periudhë duke filluar nga 3 qershori, futbollistët rrezikojnë trauma. 2 javë nuk ishin të mjaftueshme për sa i përket stërvitjeve, sepse ishte një periudhë për 2 muajsh pushim, po jo pushim aktiv, pushim pasiv në shtëpi. Kështu që përgatitja e vogël bashkë me ndeshjet që janë të ngjeshura bën shkak për krijimin e situatave pakëndshme ke lojtarët, kështu që trauma do të kenë. Ndërkohë për sa u përket skuadrave, të mërkurën pritet të ketë mjaft ndryshime në formacion nga 11 sheshje hidhni në fushë para ndërprerjes. Në ndeshjen me Bylisin, Tirana, që është edhe favoritja absolute për titullin me shumë gjaz, do ta nisë takimin pas sulmuesin brazilian Kale, që pak ditë më parë nxorri shpatullën, ndërsa maja e sulmit pritet të i besohet për herë të parë Dungës dhe Jon Gos, i cili rikthehet si titullar pas një dëmtimi dhe pushimi shumë të gjatë. Sa kaq në takimin kundër luftëtarit, Kuksi pritet të ketë mungesa të sigurt mbrojtësin obanor që ka kartona, ndërsa Vesel Limaj ende nuk është bashkuar me ekipin dhe është e pamundur të gjejë vend në formacion, sikur tek e fundit të stërvitet nesër. Në takimin më të rëndësishëm të javës së 27, që do të luhet mes Partizanit dhe Skënderbeut, tek të kuqt kampion në fuqi do të mungoj për shkak kartonash braziliani Melo, ndërsa të korçarët pritet të mos jenë të gatshëm Ndeki, Esien dhe Tajipi. Ishte gjithçka e përgatitur në këtë edicion lajmesh mes të tjera shëndoqët. Mungesa e një marrëveshje në tërheqjen e reformës zgjedhore vuri sërish televizia ndërkombëtare, të cilët zbarkuan sot në zyrën e Bashkës. Kimi bëri apel politikës të mos shtojë kërkesat, ndërsa Soreka tha se reforma është kusht i Bashkimit Evropian. Reagoi kryeministri Rama, majoranca bëri pjesën e saj. Shqipëria hapi sot kufit toksor, por pengesa e parë erdhi në doganën e Morinës. Qeveria e Albin Kurtit vendos kushtin për Covid-19 ose karantinë 7 ditë. Qeveria kosovare hoqi taksën 22 euro. Reagon Rama, i hapën kufin të parë të bëjnë durim me të tjerët. 4 persona janë zbuluar deri më tani si të përfshirë në atentatin e 2 fish në Laç 2 ditë më parë. Kamerat e sigurisë pranë vendit të ngjarjes kanë kapur 4 vetë të veshur si policë dhe të maskuar. Vëmendja shtuar e policisë ndaj pandemisë Covid-19 i ka hapur shteg kompanive private të marrin zhavorin në Lumenj. Prefekti i Lezhës Gjok Jaku denoncoi këtë masakër mjedisore duke i bërë apel politikës të ndërhyrë. Katastrofat mjedisore pranë Lumenjve vazhdojnë të jenë problem pra zgjedhje. Reporteri sjell situatën në brigjet e Lumenjve, Ishëm dhe Gjor. Vijnë efektet e para të dukshme në ekonomi nga pandemia Covid-19. Gjatë një vëzhgimi në Report Televizion në rrugën Myslimshyri, mbi 20 biznese kanë ulur qepenat. Në Pagjurm ka gjetur familjen dhe biologjike pas 44 vitesh një qytetare që denoncoi rastin pranë emisionit. Vijon për shkallëzimi i protestave në SBA që pas nisjes dhe vrasjes së afroamerikanit nga një polic, protestuesit rrethuan shtëpinë e bardhë, ndërsa Trump bashkë me familjen është evakuar në bunkerin e emergjencës.
Shqiptare.com është adresa për zhvillimet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota, për ju që jeni duke na ndjekur nga interneti apo celulari, duke ju kujtuar se aty gjeni zhvillimet më të fundit dhe gjithashtu video të programeve tona. Në orën 19 do t'jetë sërish hapësira e të ftuarit në studio për të diskutuar në lidhje me zhvillimet e reformës zgjedhore. Kishim kolegën Klesiana Omeri një intervistë të cilën ju keni mundësi ta ndiqni më njëherë pas pak dhe më pas do t'jetë emisioni 112. Bashkë takohemi në orën 20.